Mirë se erdhët nxënës të dashur. Unë jam mësuese Blerta. Unë jam Joni. Unë jam Vesa. Unë jam Mera. Unë jam Brine. Sa e bukur klasa jon. Mësuese. Nxënës. Alfabet. Bank. Tabel. Kalendar. Glob. Computer. Çant. Liber. Fletore. Stilolaps. Lapsa. Vizore. Gom. Mprehse. Unë jam Roki, shkaj kolibri digital në adresa tona.